të dashët e leshikues, mirë se vini në Cyri Boleros, ku bëhet koncerti humanitar për mushtishtin. Për juve kena atmosferën e nxehtë këtu, me shumë këngëtarë të mirë njohur nga estrada e Kosovës, si po edhe nga Zvicra. Shikim të këndshëm, qëndroni me ne. Të rishikues të nderuar rreth televizionit Cyri Blu, këtu pra kemi edhe Birbilin e Kosovës, Remzio Osmani, e cila sot merr pjesë në këtë manifestim të shoqatës mushtishti, dhe ne e përshëndesim Remzien. Remzie, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit. Remzie, si ndjeni ju sot në këtë manifestim? Po, kjo është hera dytë që unë vi në këtë koncert, ta quaj humanitar, dhe është koncert humanitar, cilët e organizon shoqata mushtishti. Mas pari mund të them se bashkëtarët e mi po bëjnë një punë të mrekullueshme, mas pari që po i bashkojnë gjithë bashkëtarët e vetë në këtë koncert, pashtu edhe më tepër që është një koncert humanitar, që ta gjithmonë edhe vetë nga pagat e tyre mujore, japin një përqindje për fshatin e tyre gjithmonë, mi po kjo është edhe shumë më e mirë që po e bëjnë këtë koncert, kryesisht me këngëtarë cilët janë nga fshati i tyre që i kanë në bollëk. Po, sonte në këtë koncert janë edhe shumë këngëtarë tjerë nga vendet e ndryshme. Është kënaqësi me qenë prezente dhe me ndihmu sidomos fshatin tanë. Unë gjithmonë kam qenë e pranishme në koncerte humanitare, sidomos viteve më përpara, kur kanë qenë shumë koncerte, janë organizu koncerte humanitare, mirë për tash pak si ka nërën koncertet humanitare, sidomos në Kosovë, sepse publiku është një masë e vogël, vjen, nuk e din dështa dhe nuk ju besojnë organizatorve, po sëher që jam fëtu në koncerte humanitare, unë nuk kam pritu, gjithmonë kam qenë e pranishme, edhe dhe të vazhdoj keme pranishme. Që kemi të reja prej Remzies? Unë tash ma në fonde kam lansu një kongë të re, një kongë popullore me videoklip, mirë po hecë, jam e knoqën, pritit ashtë sezoni verës, me pun të mbaja, kështu që kemi shëndetin. A do të kemi Remzien në mësafirën në radio televizionit Cyri Blu? Pa tjetër, një kohë më të voglë që unë dhe të gjej, dhe të jemë se jo, me knaksi. Po ju jep shumë popullit këtu në diasporë, gërbëgjive tanë, kështu që pse mos t'jem edhe unë prezent, kur kryesisht unë jam gjithmonë në përmramje, në për koncerte që i kam salat plëtë për plëtë me bashkadetarë, kështu që pa tjetër që edhe unë kam knaksin t'jem për bashkadetarë tanë. A mundemi t'i premtojmë të rishikus dhe radio televizionit Cyri Blu se në momenti që do t'i i petë Remzie Osmani do t'jetë mësafirin radio televizionit Cyri Blu? Pa tjetër, mirë po tash për tash njëherë nuk e kam plan për me orë në Zvicër sepse fillon sezoni verës në Kosovë, kështu që në vjeshtë me kësmet zotit t'jemi shëndoshë mirë. Sa dasma i ka Remzia në sezonin e verës, tuk e ditën tash shumicën? Nuk i kom një, po kam bol kam. Prap thamë, duke i falenderu gjithmonë gërbëgjit tarë, nëse pëse dasmat janë kur vinë gërbëgjit në Kosovë, atër e fillojnë edhe dasmat, prapë të më thonë edhe dasmat i kemi po ashtu me njërës që janë në diasporë. Shtu që veç shëndet, gjithë gërbëgjive tanë, gjithë njërzve që i kemi në përvendet dryshmet botës, ishala i runë zoti. Një mesaj të shkurt për telëshikus të radio televizionit Cyri Blu. Po unë ju kisha thonë prindërve, kjo që ka mund bërë mas shumë të i përshtypje, që prindrit mas pritojnë të i binë fmit e tyre në për koncerte, letë ndëgjojnë shqip, letë flasin shqip, edhe ndoshtë alinda të këtu, ndo një dashuri me styre, letë martohën me shqiptarë. Unë ju falenderoj në me të radio televizionit Cyri Blu dhe ju uroj suksese. Faleminderit shumë, shëndet gjithat mira, gjithashtu edhe stafi tuaj. Pra të rishikues të nderuar radio televizionit Cyri Blu, këtu kishmi edhe Birbilin e Kosovës, si që quajnë Shumica, Remzie Osmanin, e cila nuk ka nevoj të përsëritmi se qëfar karriere ka në muzikë pasi që e njomi gjithë. Të leshikues të ndëruar vazhdoj me intervjisën, pram vetës kom, Gol dhe i gjin, Ariana Gushe. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. Mirë se veni në Zvicër, në akzonin eve mërgatën, po angazhoni edhe shumë koncerte humanitare. Po, në këtë muj, dhe më dhënë të Ramazanit i këmë anullu gjitha koncert që këmë pasë temen, i si këtu si edhe në Kosovë si gjithë kënë tjetër, po kërë puna për humanitarë ose t'i qka që lypët ndima jeme gjithë qepa të. Që që kjo është hera e tretë që i bëhet këtë koncert për mushtishtin, edhe këmë pranu që me gjithë qepë, të esën,
prej Agronit, domethënë, që e ka organizuar këtë koncert, dhe falenderoj shumë që gjithmonë më bën pjesë këtij koncerti. Goldi je tu angazhu shumë për humanizëm, e shohëm edhe në portale që angazhohesh për me të bu disa para për bamirësi, për familjet skamore. A është kjo gjithmonë që më boron nga ti, apo prej se je bo haxhi? Jo, haxhi dhe më do një mbo për e ataj që kene obligim i kushteve të jesit islame, po ajo bamirësi o diçka që shpirtnisht njerë je për e tonë dhe kom qef më kuon nga gjithë kuj që ka nevoj për mua nëse që mëjmë indimu. Që që ato që ka në internet është në ishte në i pjesë e bëmirësive për asaj që ka nuk mëjmë indimu në vetë. Më dhënë që kjo që i ftoj publiko për me indimu për ma shumë. E për ma shumë tjera ato që ka i bëj vetë, nësë kom që e fort me qitë në televizionet se mi reklamu. Që që zakonisht këtë ato që ka janë në internet janë që une nuk mëjmë im leve vetë, që janë shumë më maramen se për shemë edhe për familjarë, për nështë edhe për mu. Që që për atë nështë edhe bëhen publike. Goldi, ke bo disa hitet kone e fundit me shyrit e Belulin. A ke dhe ndër një projekt që pritët tash dole? Po, ka planet shumë ta. E shyrit e me kone kongë që u pëlqy shumë dhe ka jetë shumë mirë. Si pe i thmive, si pe i prindve. Edhe të ardhme në ka kongë. Tash një që është në plan është vetë që kom. Tjetra ma thaj vjen bashkëpunim, edhe kështë më rrenjë. Shpi që ka planet shumë ta, ka kongë shumë ta. A ka mundësi me na zbulu për radio televizionin Syri Blu se me kë do tjetë bashkëpunimi i radhës i Goldit? Ka bashkëpunimi të shumë, da, po i radhës që keme dalë në korrik është me Angela Peristerin edhe me një shok të emin që në refren Labi. Me gëzim e mirë presim edhe njëtin e radhës nga Goldit. A ke edhe ndo një mesaj për fund për shikues të radio televizionit Syri Blu? I përshëndet së kejtë shikues të këti televizionit Syri Blu, i farëmderit shumë edhe juve për që ma bënë të mund shumë edhe në intervjithëm, i përshëndet gjithë qiptarë që jetojnë Zvicërë për gjithësi në diaspor, i falënderit shumë që gjithmonë jeni afër venit ju, edhe pa juve s'ka gjallat Kosovë. Gjithë qiptarët i përshëndesim edhe në nga Radio Televizioni Syri Blu, zbashku me Gold AG. Në ndëqni. Teleshikues të dashur, vazhdojnë intervise pranë vetës, kam të madhe Nexhat Osmani. Përshëndetje, mirë si u gjej. Mirë se vini në Zvicër, në Boleros, në diaspor. Mirë si u gjej, është knasi, t'jem në emisionin duaj, pra në televizionin Syri Blu. Angazhoni shumë për familjet skamore, kena po dhe për mes portale. Kësaj here jeni këtu në Boleros për shoqatën e mushrishtit, koncert humanitar. Po kjo është e dyta herë, do më thonë, viti dytë që vim për shoqatën mushtishtin, është me vërtet kënaqësi që naftojnë për sëri, do më thonë, unë e Mzia, e shumë e shumë këngëtarë tjerë, është me vërtet një kënaqësi që është edhe në mesin e bashk fshatarve të mushtishtit. Keni publiku disa këngë, kone fundit, qka janë të pritë fansat e juaj tash për juve? Keni dhe një projekt duke realizuar? Po, do më thonë, albumin e kam përfunduar, është po thoj se tërsisht i krym, një kongë kam ba dhe spot, kongën hajde hajde merë zemrën ti, është një kongë shumë e mirë, besoj që do t'ju pëlqen shumë, pritët javën e arshme me dalë në televizion, në YouTube e gjithka, mund t'a përcjellin. Po e presim edhe ne me padurim, urojmë pa tjetër suksese, a keni edhe për fond një mesaj për shikues të radio televizionit Syri Blu? Mesajim, ju dëshiroj gjithat mirat, gjithë shikuzve, ku do që në ndjekin, edhe Syri Blu, i dëshiroj suksese në të ardhmen, edhe është me dëvëtet shumë mirë që rinë në diaspor. Radio Televizioni Syri Blu është aty ku janë shqiptarët. Teleshikues të nderuar, të radio televizionit Syri Blu, këtu kam edhe kryetarin e shoqatës Mushqishti.
Agron Shala. Unë du ta pys Agron Shalen se a është vështirë të organizohet kjo fest ka që madhe kështu. Përshëndetje Agron. Përshëndetje. Pika parë faleminderit që keni gjetë kohë më ardhë, faleminderit që na keni përkra. Sa i përket vështërsisht, ose jena një gjenerate e re, edhe prindit tonë e kanë dhënë atë vetin, kanë kontribu si kohën para luftës, si në luftë me 3%, edhe me gjithdo organizatë që e kanë bërë deri ta shenë lu, dhe na këna po të arsishë më siri një me bërë diqka, se njeri një jetë mirë me venin e vetë, me ata tafëmri që ka nga të ashtu një jetë njeri mirë. Edhe normal gjithdo sen në fillim është vështirë, ama vullneti edhe bashkë kur bandi diçka me njerëz bashkë, edhe shkolla këtu mi do mundon diçka, jena mësuar me punu edhe me organizu. Njemi shumë mirë edhe organizojmë shumë mirë edhe ka suksese. On shoqata jonë është edhe shembull për fshatrat në përreth që janë atje tani. Agron, sa antar i ka shoqata ju? Shoqata jonë për momentin i ka 130 antar, po çdo herë është herë më shumë, herë më pak, por kryesisht këto organizata që e bënë, këto koncerte, këto sene me këto, kemi më shumë lëvërdi dhe antartë janë vullnetarë, dhe më thonë, nuk i të sekëm gjitho herë. Sa persone janë pjesëmarë sot në këtë manifestim? Të eta është në shqit 470 biletra të rritura, dhe më thonë 500, plus gjitho fmi që është nërë 16 vjeqarë, gjitho këngëtarë, gjitho ato tjerë janë konë gratisë. Besojmë që i kemi pas 800 persona këtu mena. Si shfrytëzohen do të thotë ato parët e shoqatës, a investoni dikun atje në Muqisht, a si investohen ato? Po të ardhat nga koncerti që ka mesin, përmes sponsorëve edhe të hyrjes, na një me një, do më thonë, i shfrytëzojmë mështisht. Na këna ble kompjutera, këna ndymu që ka janë kontë varfur, këna ndymu për bajram, këna ndymu në shkollë, këna bo diçka për rrugë, ndryqim të rrugës, edhe gjithëto mjetë që ka vjen këtu, shkon një me njën mështisht, edhe këtë puna dhe mund një është gratis. Agron, një mesaj shkur për telishikus dhe radio televizionit Syri Blu? Do më thonë që njeri e njën vetin një kërë din nga është, që tojnë në gurë e ronë për shumë venin e vetë, edhe një ani ku prodhohet dikun, pe kuj që denujnë e parë aty e ko venin e vetë, edhe na njëmi mirë më konë me të vetë tunë. Kua luftës ka shku, lufta ka përpëmëndu, njeri për më konë patriot, modern, ditën e sotë du të me dash venin e vetë, o du të me bon t'i qka për venin e vetë, pa më parasysh se ku nuk pa në vetë qka bon i shtetit për mua, po qka bon a unë për shtetit, nëse nuk kena në gjendje një herë në vetë, një ditë mi a kushtu venit tonë, atëherë nuk e di qka muna më bon t'i qka tjetër. Agron, unë të falemderoj në emër të Radio Televizionit Syri Blu dhe shpresoj që herën tjetër, do të thotë vitin tjetër, do të keni edhe më shumë, shoqata juve do të rritet edhe më shumë me anëtar, pasi që ja vlen se dihet që vendi juve ka prodhuar shumë këngëtar, që sot janë këngëtar të estradës, dhe unë edhe njerë ju falemderoj shumë. Faleminderit juve që keni pas kohë, inshallah shihemi veç për të mira. Pra, të rishikusë ndëruar Radio Televizionit Syri Blu, këtu kisha Agron Shalen, kryetarin e shoqatës të Mushtishtit, unë ju përshëndes dhe mirë mbeqi. Mirë ditë, mesafirë të ruar, zonja dhe zdëtëri, ju falenderoj shumë që kini gjetë kohë me ardhë këtë koncert humanitar që është organizuar për Mushtishtit. Ne, me gjithë këngëtarët, do të këndojmë sot vetëm për dëshirën tuaj. Kisha falenderoj pashtu edhe këngëtarët mesafirë, sepse ne të Mushtishtit e kemi obligim të këndojmë për vendin tonë. Shpresoj t'ju pëlqej atmosfera dhe kisha pas dëshirën do të ndiqni për këtë punë palodhshme që e bëni shoqata Mushtishtit. Faleminderit shumë. Bir eşim
Tërë shikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu kemi edhe një këngëtare të radhës që është Shqiptona Beluli, e cila gjendet sot këtu në këtë organizim dhe ne do ta bëjmë një intervistë të shkurt me Shqiptonën. Shqiptona, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjeta. Shqiptona, si ndjeni ju sot këtu? Ndihem shumë mirë dhe shumë e privilegjuar që jam e ftuar të këndoj pranë këtë koncert që është bërë për vendin tim për mushtishtin. Po ashtu më pëlqen që është bërë një koncert humanitar. A merë Shqiptona pjesën dhe në tjera koncerte humanitore, apo vetëm këtë koncert? Me gjithë se në tjera koncerte humanitore nuk ka marrë ftesë dhe i tash vetëm për mushtishtin dhe me thonë, po me gjithë dëshirë kësha marrë pjesë, pëse jo? Sa Shqiptona aktive në muzikë? Jam aktive, gjithmonë, nuk e kam praktikuar asnjëherë muzikën, mirë po kam bërë një pauzë shkurt. Dhe se kam një fëmijë 1 vjet pra një djalë, mirë po nuk jam nëllë asnjëherë me muzikë, gjithmonë kam punu diçka, nuk e kam në nonash, me koncerte, me muzikë, me dasma. Shqiptona, një mesazh për televizionin e Radio Televizionit Syri Blu. E përshëndes këtë televizion, me gjithse, unë tash pak jam transferu në Zvicër, nuk e një mirë, mirë po i falenderoj shumë që keni orë dhe na keni performu. I përshëndes po ashtu gjithë televizionistët dhe i falenderoj gjithë që kanë ardhur këtë koncert. Faleminderit edhe juve. Unë Shqiptona të falenderoj në me televizionin Syri Blu. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Pra televizionistët e nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu kishmi edhe Shqiptona Beluli, një këngëtare që do të performoj me tjerë këngëtar dhe ne vazhdojmë me intervistat e tjera. Thank you.
Rinor Sholen, vazhdoj me intervistën në Radio Televizionin Syri Blu. Përshëndetje, Rinor. Përshëndetje edhe për juve. Jeni këtu në koncertin humanitar për mushtishtin. A është hera parë për juve që merrni pjesë në një koncert humanitar? Po, është hera parë. Shpresoj që do të kalojmë shumë mirë sonte. Si gjithmonë mushtishti ja kena pas zanot. I falenderoj shoqatën e mushtishtit për ftesën që ma kanë bërë. Një shtoj përshëndes të gjithë të pranishmit këtu që kanë ardhur sonte. Shpresoj dhe uroj që të kalojmë sonte sa më mirë me gjithë. E kam plan albumin, dy albume i kam live, po tash shpresojmë që do ta bëjmë edhe një spot me një këngë. Shpresoj që të kemi një të ardhmë si Bilbili Mushtishti si gjithë të tjerë. Po i përshëndes të gjithë edhe njëherë, ju uroj mirësadhje, disponimin sa më të mirë, njështu i përshëndes edhe televizionin e juaj Syri Blu. Ju uroj suksese në të ardhmen, faleminderit shumë. Kjo ishte intervista me Rinor Sholën. Vazhdoj me tutje, na ndiqni. Oh,
Teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Cyril Blu, këtu gjendemi pra edhe në Bolero, është një organizim për një shoqate mushtishti dhe këtu kemi shumë këngëtarë. Një ndër këto kam edhe këtu Lumnie Ramadanin, e cila do t'ja bëj disa pyetje rreth ditës sot. Përshëndetje Lumnie. Përshëndetje edhe për juve. Si ndjeni ju? Shumë mirë, po nina shumë mirë në ambientin ku janë bashkë fshatarë tonë që. A meni pjesë shpesher në kësi, do më thonë, organizime? Nuk më kara shumë më morë, po nuk e refuzoj gjdo organizat, gjdo që mirët për humanitet, jam aty. Sa është Lumnia aktive në muzikë? Për momentin jam aktive, po tash është edhe sezona e verës, është begi është e ngarkume, shpesher që do t'ja dalë mirë. A ka mësi të në të regoj për projektën të talë me në Lumnia? Unë jam afër realizimit të albumit tim të parë, edhe shpresoj që kam u pëlqyer mirë. Lumnie, një mesazh për teleshikuesit e Radio Televizionit Cyril Blu. Faleminderit për intervistën e juaj, jeni një emision i mrekullueshëm. Ju uroj suksese, gjithatë mirat në punën e juaj. A do ta kemi Lumnien mosafirin e Radio Televizionit Cyril Blu? Patjetër, kënaqësi është e imja. Unë ju falenderoj shumë për këtë. Faleminderit edhe për juve. Teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Cyril Blu, këtu kishmi Lumnie Ramadanin, një këngëtare e cila sot merr pjesë në këtë organizim. Faleminderit.
Oh,
shikues të ndëruar, pranvetës kom Urim Bajromaj, që merë pjesë në koncertin humanitar për mushtishtën. Përshëndetje, Urim. Përshëndetje edhe për juve, pandere. Është një punë e madhe me kënu, do me thonë, për humanizëm, për mushtishtën këtë herë. A është hera e parë për juve? Me të drejtën kam marrë pjesë edhe në përshëqata tjera në për koncerte humanitare, po kësa herë për mushtishtin kam shprej dëshirën në më okonë vullnetar këtu në koncerte humanitar të mushtishtit. Me të drejtën nuk më caktu, alo, kongë, po si ta shë atmosferën që është mas mirë dhe ashtu i përshtat një atmosferës. Me të drejtën tash sa kam përfundu një balat timen, u shërova, tash kam fillu me projektin matë të ri, me një hitë të verës, që të da bëjmë një duet me një këngëtare Lumnia Ramadani, pritet shumë shpejt vetëm me fillu edhe nga fundi i gushtit vetëm me u publiku. Desha ti falenderoj gjithë organizatorët e shoqatës humanitare të koncertit mushtisht që ma kanë bërë ftesën edhe ma kanë mundësu këto marë. Faleminderit, ti falenderoj shumë nga zemra. Faleminderit edhe juve që ma bërë ftesën për këtë intervistë, ti falenderoj gjithëve syrit blu. Faleminderit shumë. Yeah.
Let's get
teleshikues të dashur, pranë vetës kam mentor Kurtishën. Të madhen, o dashnia jam aje gjallë. Takohemi prapë në një koncert humanitar, kësa i radhe për mushtishtën. Jeni duke angazhu shumë për popullatën. A vazhdojnë edhe më tutje me koncerte humanitare? Shiko, koncertet humanitare, do më thonë, ka nisë më pak edhe si shumë, po ku ja vlerë me shku, duhet me shku. Ashtë mirë kur banë njëri human, kështu më vjenë mirë dhe për popullatën e mushtishtit se kanë pas gjithë këtë interesim, po shosh shumë njerës, edhe me gjithëse ashtë Ramazan, po gjithë të njerës kërë i pashë besa që u habita, une bashkë organizatorit e Gronit i dhash, sot s'ki me pas kur gjo se ashtë Ramazan, po brava për human, e bojnë edhe të pa mundër të mundër këto mushtishtit. Halal i koft, une kam shumë respekt për këta njerës. Respekt edhe nga na jonë që merë një ju këngëtar të mdhej artistat ko, mu angazhu për humanizëm. Qka mujtën me pritë foncat, edhe pse mentori kohë në fundit ka publiku shumë kongët bukra që kanë arrit shumë suksese. A kitë një projekt që është duke u zhvillu për momentin? Po si, pasësaj kongën që banëm selfie, ta shpritët një kongë tjetër shumë e mirë është, s'peja thëmë emlin, po është shumë gati, është me një gjallë, me një reper i mirë është edhaj, kështë që pëllu befasi për në tardhëmën është një kongë shumë e mirë, është ritmike, kuptohet, edhe një balat, po balatën pak ma vonë, a kjo pritët shpejt më bonë. Suksese edhe në tutje, a kini ndo një mesaj për shikueset i radio televizionit Syri Blu? Për televizionit Syri Blu kam shumë lavdata, jeni televizion shumë i mirë, për ju shosë edhe ju kini gjdo angazhim, gjdo ku bot manifestim, diqka qka bot për kultur, ju jeni atë. Kam respekt veçan, të ishala zotë ju jep shnet, pun dhe mbarësi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Radio Televizioni është aty ku janë shqiptarët. Në ndeshne, vazhdojmë me tjera intervista.
të rrugë të respektu. Faleminderit. Falni, që lajë që në pasmi i kërkoj ndjes. Edhe njerit, i kërkoj ndjes, se më thamë fronë për atje, që shiretja është, po para jush është artisti me shpirt shumë të malë, dhe kam derin dhe respekt të prezentoj Qun Laçi. Se o rogë shtegu nuk ka. Veqën kje thamë prej të rënije, mos me shkel man këtë hije, a ma ne du me tala. Rritë ma djallim, djallë bujarë, letë mbahet të tim e ku vendarë, e di me prinj e me një gju e me sh... Arënd e besëm, kur mos me qurë. E pran kjoft, se mali zi, edhe ra gurë në gusi, deri sa të mjetë djali, kërthi. Pash njëtë zotë që t'ka farë, pa në zemën gurë e krepë, premja djalit krytën djepë, e mos mjesh o shkjaut, ndorë gjallë. Se zdu t'alion Shqipni, unë pravë se i nipi, i Skënderbeut, se i biri i Alibegut. Kënjaz Nikol si ka shërby, se ka vun ka piqen kry. Ma mirë, dekun në dhe me u kja me malë, se në mshkja me mnejt për gjallë. Bimi Tirq e Gjamatan, se andër t'keqe, mërëm kam pa, mërëm a qivor ku shkova më ra. Se disin andër ore Shqipnis, murem thot qau ali pasha i gucis, se ngusht janë punët e Shqiptaris, se pëse tesa krejt është harruë, se pëse sot gjindja Shqiptare rejt me pare e me timare, pes e fis i kanë mohue, edhe të dhe e kanë harrue, edhe armët i përdorojnë, veç kur të mrasin, shoqishojnë, marre, turp, për fis shqiptarve me shëndëru namin e të parve. E sot qëta krajnjat, edhe mreti, në të përdim kuvernë bashkue e kanë bo pleshtin me të veti. Malsin kënjazit me e shuët kënjazit malsin, me në hupë shqiptari. Rëndaj sot, kisha me thonë, na fjallë tjetër këtu mos me nëzonë, veç që me hi me shkryj letër për shtatë krajllat atje në Berlin, se pa u shtelë tri, edhe shkumbin, edhe buna për pa u tha, na për gjallë nuk rrinë në shkja. Se ashtë venit parve tonë, ashtë atë dheu i Skënderbeut, ashtë atë dheu i mojë Sikolemit, edhe ne këtu ka gjitë, pra në iska asë kraj, asë mret, që këtë tokë e falë e shërë, dhe sa të ketë një zokë shqiptari që përhije për mbile. Zirë më gjogur, zirë më gjogur të dhe dhe oborit. Se këtu, këtu është kanë kumë a ime.
gurt e plagut aty janë kanë. Atje nalt një divahan, në batër qakut më nëzirje paps. Tash rëthërotur shklu e hi. Qohu, qohu shpen sokoli, në thuj që ka ndodhë në këtë shtepi, se s'po e një gjogën të i hinglu. Këputja paska si duket jelën, a së bardhoshën të i cijat, shqoj sërmanin, s'po e një të e kënu. Qohu brebir, në thuj që ka ndodhë në këtë shtepi, po ku je mëj e zeza gru. Dirë mirane në kërë shkavës, se të kom thanë kur të vi për vera, në mest oborit këmët arë, plët aromë e gjyra në gjyrë. Që ho shpet, më thuj, ku është lëkja, që së është dajë në borë me më pritë. Po ku je më e zezë ananë, dirë mirane në kërë shkavës, se të kom arë, në këmish të bardh, til mëjnan, til mëjnan e mësë qaj. Po ku je mërë plak, dil se mustaku yt i bardh, pika pika, si djerës pikun ar. Mësë qaj, bab, mësë qaj, se ti e thalë farën, e mpjellë në arë. Këtu jemi, këtu, si bulë zablini, presim të nëzjerim, sytin e pa, këtu jemi, ndër lullë, këtu jemi, në vesë, në barë. Mos qaj, shamin, zeza ime, motër, mos qaj, se vlau i ytë është varë, si manzere, mushun e pretë, të hullë plumbin e parë. Këtu jam vlau, këtu jam, në gjendin, në bëllur, presim pranverën, që ju të vini, të qëmani, me ne të vdekunit, ne të vdekunit presim, pranverën që ju të vini e që mamini me ju të gjallë. Këtu jemi, këtu jemi në bëlluë, në dërvore, me presim të gjallë, të që mamën me ne të vdekë. Falemderoj që patët mirësin të më ndëgjoni. Falemderoj shoqatën tuaj që mori mundin të më thrasë si za arti këtu në këtë skenë dhe të sjellë mesazhe të vendlinjes, të sjellë sado pak djerës atë dheu me vargjet e fishtës të cilat kur nuk vdesin. Më vjen mirë, ama më shumë sinceritet ju them, që jeni kaqë të lidhun, që jeni një fshat vërtet shembull, që keni sjell familje të tuja, fëmijë të tuaj, që vërtet të ndëgjojnë zënin e artit të tuaj që ju e keni kultivuar në mushtishtin tuaj. Jemi edhe ne me ju, edhe unë si rrugovas, edhe unë si artist i fjales, u e për pesën se nuk kom parë një organizim dhe një afërsi kaq të mirë sa që keni kriju e juve sot këtu. Jini për mrekulli, unë ju falenderoj vërtet për këtë pjesëmarrje kaq masive dhe për këtë punë të shkëlqyer që e bëjnë organizatorët tuaj, të filluar prej Agrorit dhe të gjithë të tjerë që unë nuk i njoh me emër. Do të vi sa herë të kenim kënaqësi të ndëgjoni zonin tim në mënyrë më humanitare që mund të jetë derisa të jonë gjallë. Shumë ju falenderoj për një pritje tuaj.
Unë kam sjell edhe një tuf librat mija, të cilat janë pikrisht nga këto vargje të cilat ju i dëgjuat, që shkruaj që 40 vite më në fund e kom zgjedh, dhe besoj se këta prind kaq të mrekullueshëm dhe këto nëna kaq të mrekullueshme do ta marrin nga një libër për fëmijët e tyre, sepse nesër duhet të shoh fëmijët tuaj këtu në skenë me poezitë e mia tuaj recituar për ditëlindjet e herojve, për 28 nëntorin dhe për të shumorën që i lam ne në Kosovë. Mos i kurseni, janë vetëm 40 libra dhe besoj se nuk do të pendoni që do t'i merrni. Do të mboni nderë mua dhe fëmijëve tuaj. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Generalit shpunzori mështiti shëqatës prej firmës Haas Vest Visa G. Mettingen. I kemi tri prind të që shpërblysen e grek. Më thamë të janisim me të parën. Vendi i parë është 200 franga, vendi i dytë është 100 franga dhe vendi i tretë është 50 franga. Ju lutëm se emrin se të përcujem me të vjenë për parën. Falim në gjerës. Venën e tretë e ka betyr që blerat. Vendin e dytë e ka Granita Osmani. Vendin e parë që me 200 franga e ka? Shala Renisa. Për ata gjithë që kanë dojtë për shpërblysën, kalovë shumirë dhe ditën e mirë. Dhe shikusë të ndëruar të radio televizionit Syri Blu, tu gjendemi edhe me një shponzor, do të thotë është bëhet fjallë për shponzorin HSB Swiss AG, që është shponzor general dhe ne do të bëjmë disa pyetje për shponzorin general. Përshëndetje. Përshëndetje. Si shponzor general, si ndjeni ju sot? Shumë mirë, sepse jena moti me një bashkëpunim sponsorit e shoqatës mështisit humanitarë. E sot këtë arsyja është pëse jam këtu, sepse e këna një farë loje shpërblyse për mështisin edhe për krejt që janë që merën pjesë sante. Marën pjesë edhe për klubin e futbolit Vettingenit edhe për futbolin të klubat tjera. A mund të thoni se ku gjindët kjo firma? Gjindët kjo firma në Vettingen, Landstrasse 78, nga Argavut. Firma jonë i banë sigurimet qëndëtësore, të kjerët, si sigurimet këtë tjera, edhe trojhand edhe imobilin, dhe në thanë, shesim edhe banesa, a i këtu, onike, edhe trojhand i pojmë bukhaltike, për shama si zyrës, firmat shqiptares, si të mos edhe tjera të rëzërane. Ju faleminderoj shumë që mora pjesë edhe unë, sepse vetë jam edhe unë e Shirokës, gatë mështishtës, edhe vjen shumë mirë sepse bëhet kjo fest humanitari që qatës mështishtit një herë në vitë. Në shka shumë të mirë. Edhe në dhonë e ju i falenderoj. Faleminderit shumë të gjithë rikuesët. Pra, të rishikus e ndërura, të rirati televizionit Siri Blu, këtu ishme edhe me një shponzor HSB Swiss, e cila ishte shponzor general, dhe
sigurisht se do t'i shohim edhe disa sponsorë të tjerë. Unë falënderoj. Të nderuar bashkëqytetarë, dhe ju bashkë vendas te fshati tim më të bukur në botë, Mushtishti. Po vjen mirë që jeni përgjigjë ftesës dhe keni ardhur sot ta ndihmojmë shoqatën e Mushtishtit që ka organizuar këtë koncert që dihet që është për qëllim humanitar. Pashtu i përshëndes dhe i falenderoj edhe kolegët tanë të cilët janë pashkangjitë me kërkesën tonë dhe janë sonte këtu bashkë me ju. Faleminderit shumë, uroj që sot kaloni disa çaste të mira me kolegët tona. Faleminderit.